Shikues të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në emisioni Jeta në Kosovë. Që të fillojmë vitin mbar dhe me pare, kemi vendosur që jetën në Kosovë si vjet ta fillojmë me një temë që ne mendojmë që do ta zhvilloj Kosovën më së shumti: investimet. Kjo që vijon janë përvojat e 3 investitorëve nga Amerika dhe 3 investitorëve që kanë hapur fabrika në Kosovë, të cilët do të flasim për atë se cilat janë problemet më të mëdha të investitorëve në Kosovë. A është kjo mungesa e rrymës, apo është mungesa e punëtorëve dhe njerëzve të kualifikuar? Të shohim reportazhet nga tereni në vijim. Luan Berisha, kur e keni ble Llamkosin? Llamkosi është privatizu vitin e kalum, korrekt, dikur me 23 korrekt është privatizu. Sa i keni eksport deri tash prej që keni fillu me prodhu? Totali vitit kalum të eksportit Kosovës ka qenë 50 milion. Sot e Llamkosit është 22 milion deri me sot. Do me thonë gjysmë e totalit të eksportit është prej Llamkosit. Prej një kompanije. A keni mujt me i kthy këto 4.1 milion që e keni ble fabrikën deri tash? Faktikisht nuk ju më kthy fare. Kjo është shumë e vërtet, edhe në aspektin financiar, po foli për aspektin financiar, arsyeja pse se për më kthy këto pare duhet që kompania të prodhoj me kapacitet plot. Qysh është e mundur me pas 21 milion eksport e mos me qenë profitabile? Thjesht muj me shku në repart të prodhimit edhe atje do e shohim realitetin se si ka mundësi. Çka janë çto llamarina që pëshojmë? Kjo është llamarina e cila është e dëmtuar si rezultat i ndalesave të energjisë elektrike. Do me thonë kjo është konkretisht humbjet cilat i kem neve si prej të gjitha ndalesave të prodhimit për shkak të shkyqjes të energjisë elektrike. Në vlerë financiare më rrin dikon rreth 800.000 deri 900.000 euro. Unë të pyet, ky investitori bullgar që ka investuar, ka planifikuar çka shumë ka me qenë humbjet vjetore në Kosovë për rrymës për shembull? Jo. Neve kemi pas indikacione që energjia elektrike, sikurse të gjithë, nuk është stabile në Kosovë, po kemi pas gjithashtu premtime edhe prej menaxhmentit irlandez, mos gabofsha, që energjia elektrike për Llamkos do të jetë problem, por na ka dalë kundërta. Kjo llamarin nuk ka përshitje. Llamarin e zinguare që nuk muj me shqycu. Absolutikisht nuk muj. Do me thonë e gjitha është e pris tash humbje teknologjike, e cila është humbje automatikisht edhe e kompanisë. E kem dikun në rreth 350 ton. Në procesi kur të hynë llamarina e zez, do me thonë për para pregaditje të zingimit, gjatësia është dikun rreth 120 metra. 120 metra llamarin që është vije plot. Kur ndalet teknologjia për shkak të energjisë elektrike, atëherë gjithë ajo pjesë e llamarinës është shkart. Plus një pjesë tjetër e cila duhet deri sot stabilizohet vija e prodhimit. Gjithashtu na pengon edhe tensionet e ulta, variimi i energjisë elektrike, sepse është vijë shumë sensitive kontinuale. Çdo variim i energjisë elektrike, prodhimi ndalohet. Cilat arsyetime i merrni zakonisht kur i kallxoni, cilat janë damet, kur i kallxoni kekut që sa shumë po i ndamton, cilat janë arsyetimet që i merrni? Problemet teknike që mbizotrojnë, do me thonë, sistemin e transportues të energjisë elektrike në Kosovë, edhe problemet cilat janë veç ditur në Kosovë, për fat keq jashtë kyçet e ilegale, cilat e dëmtojnë trafon, ka lloj-lloj probleme. Duhet të them që gjithashtu keku është duke munduar me bëni zgjedhje, por neve a jeti i kënaqur me tentimet e tyre me bëni zgjedhje? Thjesht jo. Arsyeja pse se ne kem humbje. Unë kam obligim siguroj venet lira të punës punëtorëve, të siguroj të ardhan e tyre personale, me këto humbje vetë ekzistenca financiare edhe funksionimi tonë bjetë në pyetje. Për një investitor të huaj, sa është atraktive Kosova me kësi lloj probleme për shembull? Është një humbje tepër e madhe. Do me thonë, rryma është faktori kryesor që mendojnë që kami dekuraju investitorët e arshëm? Sigurisht për disa industri, për industrinë metalo-përpunuse, rryma është seni kryesor. Është gjëja kryesore, do me thonë, për investim. Sepse kem nevojë për energji të rregullt për prodhim. Nëse nuk e kem atëherë, nuk kem prodhim. Kem dome, po shihen, qartë. Kjo e lënda e parë. Lënda e parë me cilën jemi furnizu prej Afrikës të Jugut. Në kohën kur ka pas tregun botnor edhe
edhe mangësi të lëndës parë, do me thonë zezë. Lënda e parë është një prej kualiteteve shumë të larta. Këtu është fillimi i procesit prodhimit. Këtu janë 2 liftat që vendosin bobinat. Do me thonë pas zbartjes në biz, procesi fillon. Tash tregoj vendi ku bëhet saldimi i trakave në mënyrë që mos të ndalohet procesi i prodhimit. Është prodhim kontinual. Këtu është procesi i saldimit, ku bëhet saldimi i llamarinës zezë, në mënyrë që mos më nal fare procesi i prodhimit, sepse është vi kontinuale siç që ka më herët. Pse nuk po prodhoni momentalisht? Momentalisht nuk jem të prodhu, sepse që një muaj jem në riparime. Disa pjesë rezervë të cilat e kemi dërgu në Serbi për riparim, cilat janë cilindrat furës, ata ende nuk janë të kompletum, janë dëmtum si rezultati i energjisë elektrike dhe tash jem ku jem. Kjo është procesi tash ku pregaditet llamarina e zezë të futet në furë, do me thonë për procesim të llamarinës. Jo, të heket ndryshke, edhe aditivat e vajit që të pregaditet për zingim. Është një furë teknologji relativisht e re, për fat keq tani nuk jem prodhim. Për ndryshe është një knatësi që quhet fura në prodhim e sipër. Sa njerëz i punëson që ke fabrikë? Tani i punëson 460. A keni nevojë për 460? Faktikisht me këto kushte, jo. Teknologjia e njëjtë, me promosat njëjta, do me thonë edhe jashtë Kosovës, në vizë e tjera, mund me funksionu me maksimum 250 punëtor. Maksimum 250 punëtor. Na i kem 460. Pse i kiti 460? Sepse i kem edhe me kontratë AKM-s, por edhe ndaj thjesht thëm gatishmërisë pronarit që me mbajt një gjendje sociale relativisht ma qëndrueshme mrena Llamkosit, gjithashtu edhe në komunën ku funksionojmë na. Jeta kjo është një prej landeve kryesore të zingimit, do me thonë është vetë zinku, me kualitet 4 nënshe, është kualiteti më i nalt i zingut në të pastër. Këtë importojnë prej Bullgarisë, edhe neve kemi qenë një prej ofertuesve në tenderin e koncentratit zinkut të Trepçës, në të cilin nuk kemi qenë suksesshëm. A ka Kosova zink, pse ka nevojë me marrë për Bullgarisë? Kosova ka zink, po ka koncentrat zinkut, për shkak se shkritorja Trepçës është damtu, edhe nuk ka mundësi do me thonë me para pregadit, po koncentratin e zinkut ne kemi qenë të interesu me ble. Kush e ka ble koncentratin e zinkut? E ka ble Binani, një indian Binani është pronar i Zorka Shabacit të Serbisë, shkritorës Serbi, do me thonë koncentrati i Kosovës eksportohet në Serbi. A këshin pas profit më të madh nëse ju si Llamkosi këshin ble zinkun këtu? Sigurisht që po. Shpjegoj qysh. Arsyeja sepse se çmimi për punues ne do ta dërgojshëm koncentratin e zinkut në përpunim në Bullgari, në fabrikën e pronarit, i cili ka gjithashtu fabrikë përpunimit të zinkut, edhe kostoja e përpunimit kishte më qenë më ulët. Edhe gjithashtu do të keshëm një furnizim të rregullt me zink, nuk do të keshëm probleme e lëndë parë, cila ndodh 2-3 herë në vit ndodh që duhet mu nal prodhimi për shkak të zinkut. Kush është autoriteti në Kosovë me vendos kujt mja shit zinkut? Autoriteti kryesor është pari është propozimit e menaxhmentit të Trepçës, pastaj involvon ato mos gabofsha Ministria e Energjisë Elektrike, Ministria e Minierave dhe Energjisë, edhe AKM-ja mos gabofsha. Nëse që jam gabim, nuk jam shumë i sigurt. Kjo është koda e zinkut. Këtu i kem diku rreth 175 ton zink likuid, do me thonë gjendje të lëndë, edhe këtu bëhet zingimi i llamarinës. Siç sa shpjegova më herët, prej furës llamarina e zezë futet në zile, pas zilës zingohet, pas zingimit masit procesi teknologjik për ftohjen e llamarinës zinguar, edhe mas ne vazhdon procesi deri te cilindrat ku bëhet petëzimi i llamarinës. Nëse ndreqet puna e rrymës në Kosovë, sa ka Llamkosi perspektivë me u bë prodhues serioz në rajon? Në rajon definitivisht që kemë një mundësi, konkurrues serioz më gjerë se rajonin është e pamundur, sepse industria metalive është shumë e komplikuar. Është e udhëhequr edhe kryesisht është prej Mittal grupës të indianëve, cilët e mbizotrojnë dikum 40% tregut botror. Është një superfuqi. Ku kemi me eksportu hekur që në rajon edhe në Evropë. Sepse Llamkosi ka një renome, një image, ku lavdrohet në Evropë për kualitetin e saj.
momentalisht me çdo probleme që i keni ju eksportoni 20 milion rajan. Sa mendoni që mundi me eksportu rajan nëse e keni rrymën e garantuar? Nëse prodhojmë me kapacitetet planifikume, atëherë eksporti vjetor do të ishte diku rreth 70 milion euro. Vjetor. Do me thonë 3 fish i eksportit tani shumë. Sa i përmbushni nevojat e tregut Serbisë me këtë eksport që e bëni momentalisht në Serbi? Tregu në Serbisë neve i eksportojmë diku rreth 20.000 ton, rreth 18.000 ton në vit. I plotësojmë kërkesa diku nga 60 deri në 70% tregut Serbisë. Me llamarin i plotësoni nevojat 60-70%. Me llamarin, ja u kthej me të mirë. Do me thonë, jo këtë prodhimi i ndërtimit vjen prej produsëve të Serbisë në Kosovë, po pas ka diçka që po kthehet. Po definitivisht, ka mundësi edhe prej Kosovës më eksportu në Serbi. A hasni në probleme me dokumentacion për shembull që se pranojnë? Fillimisht kemi has problemet lloj-llojshme. Ajo më e banale është pse nuk shkruan në dokumentacion eksportues Kosova me tohi. Ajo është problem cili na mundon gjithëve. Po gjithashtu probleme që me shkrujt Kosova me tohi? Po, nuk ka mundësi. Edhe si e keni negociu që me qenë? Po nuk ka negocim, nuk ka negocim, ajo veç ka qenë tentim prej palës serbe. Gjithashtu sikur se tentime tjera barierave tregtisë me Serbisë dhe Kosovës, cilat nuk kanë qenë reale, përpos një tentimi thjesht na dekurajojnë për eksport. Pas disa mujve, me thonë pas 2-3 mujve ato pengesa veç i kimi të i kalu, tash nuk jenë fare pengesa për eksport në Serbi. Do me thonë, kur e qëni mallin në Serbi me dokumentacion të Kosovës, a pranohet që shihet ai mall? Pranohet, duhet mu pranu. Edhe nuk ka bazë ligjore që ta ndalon nëse e vërteton që është produkt i Kosovës. Nuk ka fuqi në Serbi që mundet me ta ndaluar apo në rajone tjera. Çfarë materiali bëhet prej që ti hekri? Okej. Përpos fabrikës që e kem për zingim, e kem fabrikën e përpunimit llamarinës, ku prodhojmë profilat lloj-llojshëm, cilëtin në funksion ndërtimtarisë dhe projekteve tjera, kështu që të ftoj edhe muj me vazhdu. Qëtovi që kom po në pazar, ç'to opinion? Okej. Çka janë dhe se di? Siç peshe ka shumë teknologji, do me thonë maqinerit lloj-llojshme, edhe ne ke mundësi, do me thonë, mi bëhet gjitha profilet e ventilimit, sikur se këto që janë gypa spiral, ventilime për restorane, ventilime për objekte më kapitale, gjitha produktet e ventilimit, për gjaka, për ventilime, për kuzhina, lloj-llojshme. Do me thonë, çdo sen që është e mundur mu prodhu prej llamarinës zinguar, teknologjia jo na mundëson. Njëjtën kohë siç është edhe atje, gjithashtu prodhojmë edhe konta për benturina, do me thonë të litrave ndryshme, të masive të ndryshme, edhe kontat për mbeturina industriale qytetit. Jeta, këto biza do me thonë, ku e kemi vendosë llamarinën e plastifikuar, me cila shkon proces teknologjik për valorizimin për mbuloja të objekteve. Në fund, për kësaj çka del? Mbuloj të objekte, do me thonë për qati depove, ndërtesave të lloj-llojshme, cilat e shfrytëzojnë llamarinën e plastifikuar si mbuloj. Edhe këto i eksportojnë? Edhe këto i eksportojnë, po. Edhe për treg vendor. Për treg vendor ka shumë kërkesa të mëdha. Kjo është produkti final, që shfrytëzohet për mbuloja të objekteve. Është e plastifikume, edhe është mbrojtje dyfisht ndaj korrodimit qatis. Kjo fabrikë është kur është kriju që ti mbuloj këtë nevojat e Jugosllavisë.
Edhe kur bjen shi pe kulmit, do me thonë shiu bjen këtu, edhe kjo lidhet në këtë pjesën këtu. Masnej shiu qarkullën në përkësit. Sa metri? Metri që soja klasifikumit nuk e di, po metri zingumit e di o 1,25 cent më zgabosh. 1 euro çka ke dorën për jetën Kosovë? Për jetën Kosovë. Llamkosi, njëra ndër fabrikat më të suksesshme në Kosovë, e mendume për me prodhu llamarin për krejt trevat e ish Jugosllavisë, sot punon vetëm me 20% kapacitet për shkak të mungesës së rrymës. Mungesa e rrymës është problemi më i madh i llamkosit. Të shohim çka janë problemet e investitorëve tjerë në Kosovë. Nga rafshi i Kosovës erdhem këtu në rafsh të Dugaxhinit te Emisioni, ku problemi metit i njëjtë pa marrë parasysh në cilën anë të Kosovës je. Edhe nëse ka rrymë, problemi këtu është që edhe kur vjen rryma, tensioni është aq i ulët sa që bile një herë në ditë maqina duhet të ndalen dhe kjo shkakton dëmtimin e teknologjisë prodhuese. Çka e shihni që për shembull kish me ju hap dyert ma lehtë edhe çka keni problemin më të madh për fillimin? Tani, në aspektin e një menaxheri për këtë produkt janë dy çështje, është prodhimi dhe është shitja. Dhe po dalë prej dytës, shitja, sepse sot është konkurenca e madhe, në treg ekzistojnë 20 llojna të miellit dhe këtë treg duhet domethënë luftue me kualitet dhe çmim. Çështja tjetër është prodhimi vetë prodhimi dhe kur themi prodhimi dihen vështirësitë e ndajmë fatin e krejt Kosovës që furnizimi me energji elektrike është problematik ende, ne kemi probleme dhe kjo është çështje që po ballavaçohemi. A mundeni me shpjegu qysh ndikon, me na ilustru, qysh ndikon që kjo mungesë e rrymës apo qysh ndikon direkt në punën e prodhimit të miellit? Po, tash kjo është një industri dhe pajisjet ose teknologjia prodhuese ushqehet me energji sistemi trefazor 380 volt, por ai tension duhet dhe kjo fuqitje e fortë, domethënë furnizuesi keku duhet të sjellë një energji deri në trafo të tillë që të ketë një tension stabil, sepse aparaturat janë mjaft sofistikuara. Kur them sofistikuara, nuk i durojnë në ramjet, si me thonë, të tensionit që ndodhen, fatkeqësisht po ndodhen, bile nuk kalon 24 orë pa ndodh, dhe kjo e qet krejt vijnë prodhuese nga sistemi. Mira, ka nis dikush mira pishmoni që është investu në kësi teknologji të re edhe impresive që s'kom pa tjetër në Kosovë, e problem me rrymë ka, për shembull. A është kjo logjik jo e mençme? Po tani une nuk kisha thonë ashtu, sepse megjithatë në biznes dhe në punë, une tash jam menaxher, por duhet të jetë një kurajo dhe ajo kurajo pastaj e lufton këtë që thoni ju, dhe këtu normalisht që biznesi duhet të udhiqet dhe të investohet. Qysh mundesh me ngrit tension e rrymës me kurajo? Me një optimizëm agresiv. Sot nuk punon një anë e maqinave, për çfarë arsye nuk po prodhoni me kapacitet të plot momentalisht? Kapaciteti i plot i një fabrike natyrës tillë mund të jetë i pashfrytzueshëm për shumë arsye. Ne momentalisht një linjë nuk e prodhojmë sepse kem 200-300 ton në 24 orë prodhim, dhe kjo do të thotë që edhe nevojat e tregut janë për më tepër, por domethënë infrastruktura për shitje nuk i duron prodhimin më të madh tani për tani, por edhe me furnizim kemi një problem që do të i kalojmë këtyre ditëve. Sipas jush, sa ka ndihmë prej shtetit dhe legjislacionit të Kosovës për njerëz që dojnë me hap fabrika edhe dojnë me investu në Kosovë? Sa është atraktive në atë aspekt? Ka me fol një investitor që do me investu në Kosovë? Po, pyetja është shumë e drejtë dhe shumë, si me thonë, meritore, megjithatë edhe investitori që vjen këtu duhet të ketë disa parametra, të merr disa parametra dhe ta di realitetin. Tjetër është çka mund të ofrojë. Realiteti nuk është i favorshëm. Sa është konkurenca nga prodhimet jo vendore për ju problematike momentalisht? A kishit dash qeveria jonë me pas ndonjë strategji me mbrojt millin e Emisiosit ma shumë se millin që vjen nga rajoni? Absolutisht po. Legjislacioni, do me thonë, ose infrastruktura legjislative, me thonë,
e krejt institucioneve tona është e brisht, kjo është një realitet. Normalisht që ne presim që në të ardhmen përkrahemi përveç vetëvendosjes, edhe nga shteti me ligje, me regulore që ti favorizoj prodhimet vendore dhe dihen metodat, mënyrat qysh janë. Ne e presim këte, përndryshe konkurenca është e lahtarshme. E thash, vetëm për mielin i kem 20 lloj prodhimesh nga jashtë Kosova. Dhe për mielin që flasim ne dhe për mullinin që është mullini më i madh dhe më i sofistikuar në region, mund të pritet edhe një produkt më i miri. Por ju e dini vetë, si me thonë, mentalitetin e tregut, si është, them ashtu, dhe ne presim edhe nga shteti normalisht që të bëj atë që duhet bërë në fakt, jo të pamundurën, që ti favorizoj prodhimet vendore në përmes të masave që janë të njohura. Gjatë vizitës këtu e pam që shumë pak punëtor, 4 punëtorit i takum prej katit parë deri në të fundit. Pse? Tani teknologjia është aq e sofistikuar dhe kompjuterizuar që në ndrim ne vizituam, domethënë, fabrikën e miellit, është numri i vogël, domethënë shkurt s'kan çka bojnë, s'kan çka punojnë. Dhe kjo duhet kuptohet drejt, dhe çka mendoj kur them drejt. Privatizimi mund të kuptohet që ka zvoglu numrin punëtorëve, po mos privatizimi e shun ekonominë dhe ata njerëz që kanë qenë deri dje, vendet e tyre të punës janë të paqëndrueshme. Privatizimi vendet e punës i ban të qëndrueshëm, por në krahasim me të kaluarën më pak. Kjo duhet mirë të qarohet, se edhe në opinion ka konfuzitet. Kjo është një. E dyta, ne obligimet në AKM-s me përpikshmëri mundohemi 100% të plotësojmë kur është fjala e numrit punëtorëve. Ne kemi mbi 300 punëtorë, të cilët aktiv janë dikon rreth 200, kurse të tjerët janë kryesisht fermer dhe njerëz që në sezonat ndryshme i kem aktiv, por që mbahen si punëtor në emën cilës. Sa keni problem me gjetë njerëz të kvalifikuar për prodhimin e miellit? Vetë teknologjia që e pam ne imponon që edhe për kuadra të reja sistemi. Mirë po, megjithatë tani për tani, edhe vetë përgatitjet e punëtorëve aktual janë të tilla që ne 99% të punëtorëve i kem nga struktura e vjetër, nga mulliri i vjetër, nga fabrikat e pasta dhe sneksa e vjetër. Po nëse teknologjia është e re, a ka nevojë për staf të ri që din mu ballafaqu me që teknologji cilën s'është ballafaqu? Tani kryesisht ne këte e shqetësojmë nga aspekti tregut dhe marketingut dhe aty kemi angazhu ekspert. Përndryshe në teknologjinë prodhuese unë mendoj dhe jam konfident në këte që punëtorët aktual janë në nivel, normalisht që ne kemi edhe ekspert huaj të angazhuar. Tash jemi te fabrika e chipsit në Gurakovc të Istogut, Luko Chips, dhe të shohim se çka janë problemet të edhe një prodhuesi vendor. You've been here from 2000 till now. What did you encounter when you started working? 2001 was the time of big optimism, even 2002. Great optimism, everybody expected everything would be great and fine and everything goes uphill. New supermarkets came up already at that time. Everybody was convinced that the problems that would be there could be solved. Major problems that came up actually were towards the end of the first project phase when there was the investment, because at that time, probably also a result of this huge influx of aid money after 1999, that people and stakeholders here seem to believe that we are here, or such a project is good just to put in some investment and then leave it and they would be the owners. And the idea in a long-term project is a different one, of course. The idea in a long-term project is to invest and then to install and establish proper working procedures. And working procedures in our case is relations with primary production, relations with suppliers, proper work procedures in the factory itself, and then also sales and marketing. And their first problem was then that they thought it's now theirs and they can grab it, kind of. It was a surprising thing. I never saw that in any other country, that they came one day in the office and said, now this is theirs and I can go. Who was it that came? The local partners came. Actually, they had already between them decided who will have what share of this company, and they said, now it's ours and you can go.
I said, this is not acceptable. I had called Luxembourg government representative immediately. We had meetings, we had discussions, etc. And we managed then to maintain a kind of order of the day which allowed us to continue in a normal way. Next step that came in 2004, at that time I think in Kosovo the optimism was still like that the authorities seemed to have an attitude that if some business is coming up, they have to be controlled mainly, and there are some potential wrongdoers of some kind. So in second half of 2004, we had inspectors after inspectors after inspectors prohibiting us to do that, obliging us to destroy our first production because it was not properly registered, obliging us to change, modify things in the factory, etc. What was the point of that, do you believe? I do not know until now. It did not make sense. Much of it did not make sense. For instance, they obliged us to fumigate the whole factory. Which inspectors? Inspectors of the... This was a phytosanitary inspector, as a matter of fact, which that didn't make sense because we are not here producing seed, which is relevant for a relevant issue for phytosanitary inspectors. They have to see at the border that plant diseases do not come in or things like that. What we actually here are is a food processor, so I can imagine a sanitary inspector or something like that. Do you think they wanted to be bribed? I am deaf on this ear about bribes, but I think there is another thing. I've been asked this question before about corruption in Kosovo, and it is not this kind of corruption that you commonly speak about, that somebody makes difficulty and expects or signals you that he wants money or something like that. I didn't see much of that, really. It's a different thing. It's here is that somebody who wants to influence you or to get a share or get influence or something, he has some other man or some other authority, personal, he knows, and he sends them to make you trouble. So do not come and say, let's have a meeting, let's discuss this, I think it's necessary, we should do it, and then reach a decision. They rather than say to some inspector, okay, complain about this and that, and oblige them to build it in some process verbal. And actually many of these things at that time were in the process verbal, which some partners of ours wanted. But this is 2 years ago, this is long ago. So let's go to now. What are your biggest problems now, currently? Currently, there has been a shift because 1 year ago I would have said human resources. It's still a big problem, but not the biggest. The biggest problem right now is that Kosovo lacks an economic development policy which allows for local food processors, manufacturers, and people working locally to compete with imports. We have no protection whatsoever. When you see here, we have a whole range of chips, and most of them are import chips. For instance, if you see here at the far end, Geo Chips, this is a big German company. They have production plants in Germany, Hungary, and I don't know where else. And they are relatively high priced. They do a lot of chemical treatments, by the way, on their chips, but they are well known. They are successful, high priced, but because of prestige things, people buy it. Many Kosovars are very consumer minded. People buy it because of the high price. Next to it you see Vipa. This is a direct competitor of ours in Vustri. Actually, he tried to gain some sales increase by imitating the Geo Chips bags. We hear that he had trouble because of that, but I'm not surprised about this. I don't think he's a problem for us, because he has to struggle like we have, and actually I think we probably have reason even to work together and do something about the imports. Then some others here. This is one of ours, but here, for instance, Ruffles, this comes from Turkey. This is from an American company, some subsidiary in Turkey. This one also, Turkey. All these chips are Turkish, usually very low priced. Then again, some Geo examples. And here at the far end, you see these Çaçak chips.
They are on the market because they have been from Yugoslav times. Very old. Even you see the styling of the package, it's really old-fashioned. They come from Serbia and they have always been low-priced. One example that is giving us problems now is this one, Hello. This is a company from Serbia, Swiss Lion, and they are bringing these chips in at dumping prices. And What does that mean? Can you explain to us, dumping prices? I'm glad to. Dumping price is a price of which we think is lower than their production cost. So we think that they sell their chips cheaper than what it really costs them to occupy the Kosovo markets. And why can they do it? Serbia, Kosovo have an open market, like some other neighbors also, by the way, and they found a trader here in Kosovo which was ready to distribute for them. Actually, this Glareva, it's some trader in the center of Kosovo on the Pristina-Peje road, seemingly interested in local production and Kosovo production. He bought from us a lot, and all of a sudden he stopped, and then it turned out he'd buying and selling Hello chips. Typical problem then, if somebody wants to enter the Kosovo market, there is no real barrier or protection for local producers against competition from outside. Can you explain to us, in general, when we met a year ago, you were talking about the working force in Kosovo, coming from abroad and knowing the complaints we have about unemployment. What do you really believe is the problem with our working force in general in Kosovo and human resources? I would see two main elements. One element is that the economic structure of Kosovo, as it was left after the war, has been oriented towards Yugoslavian central planning. It was all planned in Belgrade. They have a huge wine factory in Rahovec, which supplied all Yugoslavia. They had wheat, they had maize, but for instance, potatoes were not so important here. It was the structure which was oriented towards another unit than being an independent country. That is one thing. And the other thing that, in my opinion, has become much more virulent and problematic is there are a lots of people who got inadequate education. Actually, sometimes I think diplomas or certificates for engineers or such are completely worthless. We actually don't use these diplomas to evaluate somebody. We use only actual work performance on the job. What was your experience with human resources as a manager when you were hiring people? Very many of them don't know what they are talking about. They say no problem, no problem. For instance, we had electricians who were saying that, and then they came. We had one electrician out of about 7 or 8 or 9 in a row, which once changed the phases of the whole production line during production, which meant while running, all the motors were starting to run backwards, which made the whole line crash, and we were down for about 2 weeks because of this. So it's just technical incompetence. And then the other thing is reliability and loyalty. We have a big problem because the loyalties here are usually family or village or something, but not towards a job. The job mentality is here such that it seems to be like they get employed, they get a fixed salary. This is their like kind of a human right for the people. And if they do something for this money, it's some kind of a favor they do to you. They often even say it like this. They don't think that the work is something that is part what they are paid for. The work, the pay, they think, okay, they must get it. And if they work for it, it's even some kind of favor they do to you. How hardworking are people here from your experience now as a manager? I think women are more hardworking than the men. That's one thing. We have almost half workers in the factory women. They are more hardworking. They are more ready to do unpleasant work. Cleaning in a food processing is a lot of cleaning. The men try to avoid this with many excuses. And they are more steady in their work. Many of them have been here now for many months or for several years, and I do see a learning process also. It's very different from what it was in the beginning. But employing new staff is always an adventure. What about electricity? Electricity, of course, like everybody would complain, we have more reason to complain in Gurakots
because we are one of those famous C group electricity consumers. That means the C group is those groups where there is the lowest percentage of people who actually pay for their electricity. We do pay, but we are of course punished by all the others that seem not to be paying in the area, which I think is one problem that KEC should solve, because people should pay for electricity, full stop. That is one thing. And the other thing is the electricity is very irregular, unreliable. Sometimes the phases are so different between themselves that we cannot run the machines. Our solution is we run a generator 100% of the time when we produce. Reason for having a generator was basically KEC wanted to oblige us to buy a transformer of our own and install everything. And used generator, reliable, everything was much cheaper. That was one reason. And the second reason that we learned while doing it is we run the generator right now, for instance, 100% on used sunflower oil. Can you also just tell us what are your problems with getting oil, actually local oil, to cook the potatoes with? Yeah, indeed, this is one of our illusions that we had at the beginning when we started this project. We thought potatoes are here, paprika is abundant, and sunflowers also are abundant. There is even a refinery in Ferizaj. So we have everything, all the raw materials, let's do something meaningful with it. Then, okay, the potatoes, we are okay, we get enough, we get the sufficient quality, solved. Paprika, unsolved. There is no paprika production with a steady and continuous supply of even quality paprika as we need it. You mean peppers, right? Pepper powder. Pepper. It's powder. It's for spicing. Actually, we use a mix of sweet and hot peppers. These peppers are produced in Kosovo, but nobody prepares this powder in a way that we can use it. It's all imported. We buy it from traders. We have to. Third illusion was this sunflower story, because we thought sunflower, good taste, everything. And Were in you told Ferizaj, that sunflower, there's a lot of sunflower in Kosovo? Were you told that yes, story? yes. In 2000, when we did this exercise, we saw the statistics that there were several 10,000 hectares of sunflower in the old Yugoslav statistics. But now when you go to Ferizaj, you won't see one single field. Nobody is cultivating sunflower anymore. This has stopped completely because it was state-driven. State-driven large-scale production, primary production, and state-driven processing. This processing plant was also government. It's privatized now. It's been privatized this year. When KTA privatized them in spring this year, in April I think it started, all of a sudden their production was stopped. All of a sudden the supplier was dead. Couldn't get from them anymore. Why? They were, I think they were not allowed to produce because the privatization process was underway and they had to fulfill terms and assets had to be assessed and stories like that. It's their thing, but anyway, it lasted about 7 months. We could not get anything from them, and we were now contacting lots of other traders to buy sunflower oil, and we had a lot of problems because all this oil is imported. They usually don't have a certificate of origin. They don't even know what it is, a certificate of origin, where it describes the parameters which we need for frying. They have no idea about sunflower oil quality. What is interesting is just the price. Price. No local, basically, farmer wants to grow the sunflower. The farmers would want to grow it. Actually, there are huge fallow fields in Ferizaj area. Whether now they are privatized or whether they are commercialized, I don't care. They should be used. They should be used with a meaningful purpose. That is one thing I do not understand also in this policy of privatization. Why privatize and probably open the doors to speculators, which then just keep the land to get bank loans? And why not just loan it to farmers or to somebody who is using them, among other questions? But the other thing is, those who could do such a thing would be investors. And most investors, if they are of Albanian origin, they like to do trading.
Trading, trading, trading. So actually, when we discussed the sunflower oil this summer, in spring or early summer, we have had some traders here. I told them this hyoleic question, why we are interested in hyoleic oil, etc., etc., etc. And I said there is a huge area in Ferizaj that could be planted with such things, and somebody could take it up. And then the one thing they said, okay, you Swiss could invest now and donate us a project on this. And I thought this is significant in the way that it shows the people do not see their task here to do something for their country. They see many, really, it's almost possible to generalize it in this way. Most people here think that the country has to do something for them, or they can come with some money to make a big profit quick. And both things are not viable. It's also a mentality problem. You have before asked about this workforce and human resources. It's a big mentality problem. People here need to develop a sense of accountability and responsibility and of identification with the tasks that have to be solved, including the politicians. Are you saying as well that Kosovars are just too lazy to do what it takes to develop the economy? I think this is two things. This country has been under Turkish rule for almost 600 years. Afterwards, it has been under communist rule, under rule by others. And okay, the last 50 years were communist, and the state economy did not give the people the chance to really understand what their role is in an economy. Part of this comes from this ex-socialist mentality. But part of it probably comes also because Kosovo was always a secluded area, maybe a bit neglected by others, that nobody really cared much to develop something. But now when Kosovo is talking about independence, and obviously we have to expect that soon this independence will come, then people here must realize that this must be solved. It is your Kosovo's job. So what do you think of expectations that independence will bring money and jobs? I think I would say that don't expect too much. Much has to be done until really this becomes interesting for investors, with some exceptions. There is some mines, I understand. There is this lignite in thing, but this is for huge enterprises. But here, foreign investors will look at the comparative advantage, and comparative advantage is what can be done here better or cheaper or in better quantities than elsewhere. And there, I would say, you will realize Kosovo has not so many comparative advantages. The workforce competence, especially in management, is much to be done, insufficient, I would say. Then rule of law, very insecure. If you know somebody, you have no problems. If you don't know anybody, you have problems all the time. And inspectors, and I don't know who will want something. Infrastructure, you know very well. We talked about this cake problem. We have water, we have good quality in Istok, but for some reason, we pay the highest price in water of all buyers. We have the industry tariff is much higher than the household tariff, some 68 cents per cubic meter. And the last is taxes and regulations. And although everybody seems to complain about TVC and taxes, etc., the laws themselves, I maintain this, since 2000, when the first laws were created, they are modern, they are simple, they are adaptive, if they are properly implemented. The problem there is rather the implementation, that even the tax officers, usually they come, they are there at the gate, usually they come at 12 noon, Trofta is near, 12 noon, and then we say we are busy or everybody is for lunch, and then they say if you don't let us in, we will close the factory. This is usually the first thing here from the authorities. If you don't do what we ask you to do, we will close the factory. I don't know, I thought already to make kind of a guest list of who already came and wanted to close our factory for one reason or the other. So let them close the factory if they hate factories, if they are so crowded with factories here. But here, this understanding should come in one way or the other. And the understanding seems here still among officers and government officials that every private business is a potential wrongdoer and cheater and something that has to be controlled and punished if possible.
this does not attract investors. Honestly, I've been working here with my people for a long time. This project will soon be handed over. We have managed to reach some identification of the people with their factory, but we are still being threatened. We are being threatened by this. We are right now also, in addition, being threatened by the Kosovo Trust Agency, who is supposed to be also favoring the economic development. Why? We had this on a long lease, and in October they revoked this lease. So that means by April 2007 we have to move out. By April 2007 we are still producing, and at the same time we have to move out. If we move out, where do we go? We have to dismantle the whole factory, we have to dismantle the machines. We will very much think about whether it is interesting for us to stay here or not rather go to Peje or to Pristina or even to some other country where the infrastructure is better. Je shqiptar që 30 vjet je në Amerikë. Në çka ke vendosur me investu në Kosovë? Kemi investuar në fabrikën e autopjesëve në Pej, edhe në ekipën e futbollit të Pejës, si quhet Shqiponja. Pse ke investu në ekip të futbollit në Kosovë? Futboller jam edhe vetë, edhe ma mërmenja sot disa vite ka me pas Kosova shumë sukses në sport, sidomos në futboll. është një investim që mrena do viteve që mundet që ka fitimin të. Qysh po mendon që ka më të kthy investimin në futboll në Kosovë? Duhet me investua në rini, në lojtarë të ri, me trenerat fort, me përgatitje të fort, investimi lypet 4 vjet, 5 vjet, merr një lojtar për shembull 12 vjeçar, deri që i bë 15-16, mundet me kriju një talent që e kërko dikush në Evropë. Investimi është minimum, po mund del fitim shumë i mirë aty. Qysh ndodhi që të bindën me investu në Shqiponjën? Qysh vendose? Vendosa me marrë ekipën, se faktikisht ekipën e ka pas Bira e Pejs, edhe 1-2 javë 10 ditë para fillimit sezonës hjeki sponsorimin, edhe me të pas sponsor. E morë një ekipë Vitomiricës aty do Bosnjak, kur morra vesh që kanë marrë Bosnjakët, nuk u mërth mirë, sidomos me marrë Shqiponjën. U thash që Shqiponjën jam interesu me marrë, e që ashtu ba. Sa të kushton me majt Shqiponjën? Shpenzimet e ekipës kanë me hip ka 100.000 vetë. Ekip janë fillim, nuk e përgaditën, se si që thash parë, 10 ditë e morë me para sezoni. Edhe më duket i hop me të para 2 lojë, tretën e ba me barazim, po jem të e fitua, momentalisht jem në tretin vend. Investimet pagohen se na vetëm e presim pavarësinë e Kosovës. Kur pavarësohet Kosova që ma mërmenja shpejt ka me ndolla jo punë, atëre janë isim me konkurua me shtetet e Evropës. Edhe çka menon për kulturën e futbollit në Kosovë? Ne kemi përshtypjen që shumë shpesh mbaron me përleshje dhe me dhunë. Na jem ty e punua në atë aspekt, na ekipën tonë Shqiponjën se lejojmë me punua ashtu. Na do me kënë shembull aty, do të mu pastrua liga për me mujtë mërës për para, se në kjo që i vazhdojnë ashtu, sponsorat nuk sponsorojnë. Si është atmosfera e investimit për investitorë si ju me u kthy në Kosovë? Qështë ta mërmenja? Ambienti është korekt, është koha që duhet që tash me bëjnë investime, se kur vinë shumë investorës ke konkurencë shumë të madhe, ndroje e huq trenin. Sa e paramendon që është profiti nga investimi në këtë ekip të futbollit Shqiponja që ke investuar? Investimi me futbol, lypi vetëm mi mbulua shpenzimet për një të parat 5 vite. Mas 5 viteve këshyri mu këthyre diçka për investimeve. Me fol numra, vetëm një spekulime, se s'mon flasë. Krejtë në varë se zhvillohet liga kosovare edhe futbolli. Sa pare i ki investu në Kosovë dhe tash? Po vetëm në hidrocentralin Lombardë kemi investuar rreth $10 milion. Tash kemi ble një fabrikë ish fabrikën autopjesëve, Ramin Sadiku, tash Kosova Steel, bashkë me vllazin Gjonbalaj,
kem investuar rreth $5 milion deri tash. Çmimi i vlerës edhe çmimi duket më shumë se 5 milion. Çmimi i vlerës edhe çmimi i restaurimit, reparimit të fabrikës është rreth $5 milion deri në moment që flasim. Mendoj që kjo fabrikë do të jetë një sukses, një rezultat i mirë i industrializmit të Kosovës. Jemi në përgatitje të kontratave për shitje të mëdha jashtë Kosovës, përgatitje sidomos në Amerikë edhe në Evropë. Besoj që me një staf të mirë, me një mirë kuptim, me një përgatitje të mirë fill, mendoj që shumë shpejt fabrikën e autopjesëve të Ramisa Diku do ta vëmë punë 50% kapacitetit presave të maqinerisë fabrikës. A mundesh me na ilustru raste tjera për cilat keni të investitorëve të diasporës, shqiptarë të diasporës që kanë dashur me investu në Kosovë? Çfarë janë përvojat edhe përpjecitë të tyre? A ka Mendoj që kësaj investimeve në Kosovë, mas investimit që i kombonën në decentralin Lëmardh, me përjashtim të Hari Bajraktarit, që ka ble shumë pasuni në Kosovë, nuk ka ndonjë investitor tjetër serioz. Gjithë tjerë të flasin shumë, edhe llafe bojnë, fjalë tata. Se kjo nuk ndodh? Pse nuk ndodh? Po nuk ndodh se shqiptarët hezitojnë shumë. Domethënë, shqiptarët nuk i kanë, na nuk jemi patriota që sa mendoj. Domethënë, na edhim dojnë me këqyr që apo bojnë tjerë, unë kam menduar që kur unë investoj në energjetik, Qina tjerë kanë marrë dhe me këqyr që apo bojnë, me bashkëpunu në projekte të reja. Hala nuk e kom gjetë asnjë njeri serioz që mundet me ardhë me bashkëinvestue në projekte tjera të energjetikës. Po si me bashkëinvestua, po me investu nëse atmosfera e investimit është kaq e pavolitshme që e përshkruve vetë, domethënë nuk ke kooperim të institucioneve, nuk ka ndonjë lehtësim për njerëz që vinë nga jashtë, a është kjo edhe arsye apo jo? Po unë për ata thash se patriotizmi janë është i nivelit shumë të lartë. Qofse na, shqiptarë amerikanë, kem patriotizëm të nivelit të jahudive, për shembull, të izraelitëve. Po nuk ka bre qeveria korruptume, s'ka Serbi, s'ka kush, s'ka kriminal, as grup organizum, as band, as kush në botë që mundet me na leve pa e limu vendin tonë. Po kur na hezitojmë, jam tha ky kështu, ky thash atij, dhe filloj me lujtat lojën e si fëmia vëgjël, atë na s'mundem me limu Kosovën. Kosova ka marrë koha kur njerëz kanë marrë biznesmen të mirë fill, firmat të mëdha aksionare, firmat shoqërore të shteteve të mëdha kanë me investuar në Kosovë. Po ajo ka më ndodhur një ditë. Po tash është momenti janë. Për këto 7 vjet ka qenë momenti i njerëzve që janë shqiptarë të fortë me një sistem të fortë minimu vendin e vet, njerëz të vet. Pa qyr shumë profitin. Megjithëse unë e di se unë jam biznesmen, e di që gjithçka është shtyme për profitit. Po e unë profiti është kuptim shumë më i gjomë se paret. Profiti të unë është kur për shembull realizohet një projekt i suksesshëm në Kosovë, kur gjithë të afërmit e mi janë të inkuadrum, kur njerëz të Kosovë gjojnë punë, bëhen të pavarur, pavarësia financiare njerëzve ju jap edhe pavarësi shpirtërore, jap dinjitet. Domethënë njerëz në Kosovë ul dinjiteti, përdhos dinjiteti, se njerëz janë të varfër, nuk kanë punë, nuk kanë siguri në punë. Ju siguron një siguri më të madhe, ata mund të pas dinjitet më shumë. Domethënë e përmendni rast shembull, çka është ajo si shembull? Ilustron në çfarë mënyre kanë ndërtuar ata shtetin që vlen na me marr si shembull. Po jahudit e kanë tonë, edhe e majnë sot Izraelin për tonë. Izraeli matë për Brooklynit. Brooklyni e manë Izraelin. Jahudit me një sistem investojnë në Izrael. Përkundër gjitha rreziqeve, luftave, problemeve që i kanë, të rrethuar për arabëve, në problemet jahudit me një sistem e majnë vendin e vet. Është vendi më i zhvilluar në rajon. Ka pas Izraeli. 100 ligje të këqija i ka pas Izraeli. 100 probleme me fëmijët ka pas. Ngu gjitha këto faktorë jahudit për me investu në Izrael. Ne na pengon. Një ministër më koni korruptum, me thonë gazetë që është i korruptum, na më njëherë thojmë s'po mundem me investu në Kosovë. Unë kam projektin e dytë të Lombardit 2. 3 herë më i madh se Lombardi 1.
është mendoj shumë më i mirë për Kosovën, pse investimi i këtij decentrali do të shkojë 70% e investimeve është për infrastrukturë, që krejt parë do të harxhohen brenda Kosove. Investimi total është rreth 37 milion euro për ndërtimin e Lumbardhit 2. Ti për te ke marrë kredi, e ke bind ndonjë investitor tjetër? Po nuk, kjo është në fazën fillestare. Sa kem kryer studimin e fizibilitetit, kem bashkëpunuar me gjithë profesorët e Shqipërisë, ata kokat e energjetikës shqiptare i kem dy. Ti ishe shumë vetë kritik ndaj diasporës shqiptare pse s'investon mirë, po tash a mundesh me ishte dasht qeveria investitor kanë nështë vullnetin ka s'madh që me çdo kusht me investu, por për investitor tjerë momentalisht çka ishte dasht më bo dhe a mendoni ti që statusi është pengesë e kësaj? Po me siguri se statuti është pengesë. Me siguri, gjithë pajtohem se statusi është pengesë. Me ardhin e statusit, Kosova duhet me kriju infrastrukturë ligjore financiare për garantimin e investimeve të huaja. Marrëveshjet e taksave të dyfishta. Për shembull, të parën gjë që duhet me bë fjalën për Amerikë, duhet me shkruaj marrëveshje taksimit dyfisht me Amerikën. Që për shembull unë mëse pagu taksa edhe këtu, edhe në Kosovë. Pagu ose këtu ose në Kosovë. Mëse pagu dy herë taksa. Po investon edhe po ndihmon në baza individuale se nuk ke ndonjë organizim apo përkraje më të madhe prej qeverisë. Atëherë çka më bën njerëz ju? Po investimet bëhen në mirë fillt. Investimet janë investimi individual është i mirë fillt. Individualisht do të më investuar. Edhe kolektivisht është mirë, unë bashkëpunoj komple fabrikën, bashkëpunim me vllazën Gjonbalaj, është bashkëpunim, po llobimi nuk bëhet në mënyrë individuale. Llobimi për çështjen e Kosovës nuk mundet të kryej në mënyrë individuale. Duhet të kryej në mënyrë të organizuar. E vetmja mënyrë na më kon suksesshëm në Amerikë është mënyrë të organizuar si komunitet në bashkëpunim me qeverinë e Kosovës. S'mundesh më anashkalu qeverinë e Kosovës edhe komunitetin për më mujt minimue Kosovën. Po askush s'po ja anashkalon, ju po thoni që nuk e keni vullnetin e tyne, nuk e keni dëshirën e tyne me hap zyre, për shembull. Po na edhe hapja e zyrës e këtu që do të bëhet në koordinim me ta, deshtën e zdeshtën qeveria e Kosovës. Në qoftë se hapim zyrën në New York dhe në Washington, do të koordinojmë me ta, do të insistojmë për koordinim. Sidomos unë jam shumë i mirë në sistem, unë si dana heq. Kur të lypi diçka me në sistem, s'kan çare pa bë. Sa ke kalu sot në telefon me bind në Kosovë që ka nevojë për hapjen e kësaj zyre? Se di, thënë janë një orë e gjys të fol me njerëz që është koha, është momenti, duhet më bo. Tonë thojnë, koha vëlla mirë o konë më bo, mirë është më bo, po, i herë i kem do punë tjera, nuk ka, kur kush nuk është njeri që i e prenë, këput, thotë, qështë ky ka më bo, qështu ka më bo, gjithë kur shkon të zvarrit, bëhet, nesta bëhet, po i kishim bo, po ish bo qështu, jo, sa të tëtë ky kështu, nuk ka, nuk ka një farë mënyrët operative të punës, ka shumë neglizhim. Faleminderit. Faleminderit qofsh, nafsh. Zotni Bajraktari, ju jeni njëri i pasur dhe ka njerëz tjerë shqiptar të pasur në botë që kanë investuar në Kosovë. A është lodhur diaspora me donacione dhe me ndihma humanitare duke dërguar në Kosovë? Çka mendoni? Po, unë nuk besoj se lodh diaspora, po është një punë sikur nuk nalet. Herë më shumë, herë më pak, por këto 15 vitet të fundit ka qenë një barë e madhe në diasporën, jo vetëm në Amerikë, por në krejt botë. Ju e dini mirë se në Kosovë një kohë populli s'kanë punuar edhe gjithë njerëz. Apo ndron kjo strategji tash? Po, unë besoj si po ndron strategjia, por duhet krijohet atmosfera edhe për me investu në Kosovë. Unë mendoj se ka lavërdi me investu sot në Kosovë. Unë mendoj se sa të bëhem shtetë pavarur do të ketë lavërdi edhe më shumë. A jeni ju për idenë me dhanë pare, me dhuru, apo me investu? Unë jam për me investua. Ka ardhur koha deri tash kanë dhuruar. Tash kanë nevojë me investua. Ju dini mirë se një pjesë e madhe e Kosovës u konë djegni. Krejt i kanë marrë shtëpia, i kanë rregulluar jetën,
Dhe ti shkon sot në Kosovë, ti nuk e din se ka pas luftë para 7 vite. Tash ka nevojë për me investu, për me hap punë. A mendoni që është atmosferë e volitshme biznisi për të investuar? A keni vrejt që ka inkurajim për njerëz si ju për të investuar në Kosovë? Unë mendoj se është në favor të investimit në troje shqiptare. është investim i gjatë. Nuk është investim për një javë ditë ose një vit. E çka kërkoni ju nga ata, për shembull, kur vinë qeveritarët dhe funksionarët nga Kosova thonë, hajde investoni. Çka thonë kryesisht njerëzit nga kjo anë? Çka kërkojnë? Po për shembull në Shqipëri, kryeministri ka qenë këtu para disa muajve. E ka bot mundshme me qel kompani të shpejt, e ka bot mundshme me hek taksat për një kohë gjatë kur vinë për jashtë. Është gati zyra tina, është hapur, është hapur 7 ditë në javë zyra ime, hajdi në tregoni çka doni me investua, bëni tollat, në energji, në turizëm, në prodhime, në agriculture. Gjithë ato, njëjtë koncept është edhe në Kosovë. A mendoni që është i njëjti koncept? Edhe kosovarët janë non-stop, sa herë vinë kryeministri ka qenë këtu, presidenti ka qenë këtu. Kërkojnë për me ardhë atje. Po nuk keni ndonjë privilegj të caktuar? Në Kosovë momentalisht halën nuk kanë mujt, mendojmë sa të bëhet Kosova e pavarur, dhe ta kanë mundësinë për me hek taksat, dhe ta kanë mundësinë për me liru njerëz që vinë për jashtë nga taksat. Po këtë mund ta bëjnë edhe tash, nuk varen ka statusi. Po mendoj se edhe tash duhet ta bëjmë. Ju kem kërku edhe presidentit, edhe kryeministit, kem kërku qeverisë, edhe Rukeri kur ke këtu. I tham duhet të liron nga taksat. Kosova para 3 vite ka qenë shumë edhe apo ju ndigjojnë? Po kjo lobizmi. Dëgjon një ditë duhet nesit e mas nesit e mësmunal. 7 ditë një javë, 14 ditë një javë, 48 orë në s'duhet me pushue. Për shembull në Kosovë kanë kriju organizatën MQM. Shumë e dobishme për kosovarët, se po bën lobizëm në qeveri për të ndrruar ligjet. Për ndru ato. Në Kosovë para 3-4 vite ka qenë favor, kanë pas taksat e mira me investu. Tash ka met Kosova mas mrami, se në Malzi, në Maqedoni, edhe në Shqipëri, e kanë ma favor, e kanë ullë taksat. Do më thanë, si investitor, nëse shkon pa emocione dhe nëse nuk je shqiptar, ke sap ma mirë me investu në Malzi, Shqipni edhe fqin tanë se sa në Kosovë? Sot për sot, po, se i kanë ullë taksat, investorë që vinë për jashtit. Kosovarët pëse shpejt dhe t'i bojnë edhe ato. Kem pasi tash biseda me ta, edhe po përpjekem për t'i këshilluë sa kem në mundësi se keni nevoj me ngre investorët për më ardhë, keni nevoj me liru nga taksat. Keni nevoj të qarkullojnë, të hinë njerëzit në punë, me hapë punë të reja, të bojnë investime. Por prap, diasporën në krejt pot, diasporën shqiptare, ka lavërdi për t'investu në troje shqiptare. Por, nuk është investim i një javë, një viti, po është një investim i gjatë. Pse nuk cila merret ekskluzivisht, do me thanë, me lobimin edhe me çështjen e statusit pavarësisë, si është e mundur? Po, Shqipëria si shteti ka ambasadat, ka në Washington edhe ka në New York. Këto ambasada funksionojnë edhe për politikë, edhe për mënyrë ekonomike. A kryen punë për Kosovë këto ambasada? Për Kosovë, jo, nuk kryen këto, kryen për Shqipëri. Për shembull, një Amerikan do të investojnë në Shqipëri, thirrjen ose takimin e parë bën me ambasadën në Washington, për shembull. Kosova ka nevojë për këto zyre, mendoj se jena vanuar shumë gjatë. Unë e maj mend në 1995, presidenti i Amerikës Bill Clintoni i kërkon kosovarëve, presidentit Kosovës, edhe kosovarëve t'i hapin zyre në New York edhe në Washington. Pse s'kemi ende këti zyre? Nuk e di. Ato mund t'ja bëjsh pyetjen kur shkosh Kosovë atyne. Është e nevojshme kosovarët jena vanu për të hapur zyret. Zyren e informimit, të ekonomisë, këto për sa i përket politikës, propagandës tonë. Gjitha këto zyre mund t'jenë një zyre. Është nevojshme me qenë në New York, në Washington, në Londër, në Bruxelles, në Gjermani, në Francë. Këto janë shtetet kryesore. Mund të ketë edhe në shtetet tona, rreth në Ballkan, shtete afër. A mendoni ju që është arsyetimi mungesa e buxhetit për këto gjëra? Po, unë nuk e di, di ka mungesë, mund të jetë buxheti, mund të jetë political will, si thojnë, mund të jetë me i prej senet, dikush me i caktuar. A keni ju në Amerikë thjesht vullnet politik
me hap një zyre të tjera. Na mund të ndihmojmë këto zyre, na mund të rregullojmë këto zyre, na mund bashkëpunojmë me to. Por na nuk kem kompetenta unë me thonë mu që nesër mëngjes do me hap zyre në New York, dhe lajtjeti thonë 10 zyre tani për ata në qeveria, për ata parlamenti. A ekziston ideja për hapjen e një zyre për tregti të Kosovës? Po, një zyre jo vetëm për tregti, një zyre Kosovës. Një zyre Kosovës ku merret pe jashtë dhe nxe, merret me turizëm, merret me politik, merret me biznes, merret me gjitha gjonat. Një zyre ku dikush mendon për Kosovën, kur shkon atje online, e merr telefonin edhe thirr pranë Kombit Bashkuar ose në Washington, edhe pyet për Kosovë, do më vizitu Kosovën, don me bëni donacion, don me bëni investim, do të jetë një zyre ku dikush e merr telefonin për Kosovën. Edhe ka ardhur koha si duhet të bëhet. Unë besoj si shpejt të bëhet. Kjo ishte sa i përket investitorëve edhe nga jashtë Kosova dhe në Kosovë. Jemi shumë të interesuar të vazhdojmë këtë temë, andaj ju lutem të gjithë juve që keni përvoja të ngjashme dhe të tjera, ata që kanë ndërmend të investojnë dhe ata që kanë investuar, na shkruani në info@jetanekosov.com. I mirëpresim komentet, pyetjet dhe sugjerimet tuaja në këtë adresë, ndërsa për sonte patëm kaq dhe natën e mirë. Andri, a ma mirë në Kosova në Amerikë. Mirë dita, unë jam Casey Cooper Johnson, Dondri Kosovës. Nga të gjithë industritë e mundshme, unë e di që Kosova kishte fituar masa shumëti duke zhvilluar industri e venes. Për atë arsye, kam ardhur këtu në Napa Valley, California, vendlindja ime edhe rajon më të suksesshëm për vend në krejt Amerikë. Në këtë rajon që thirret vendi i venës, ekzistojnë qindra fabrikat për ven që prodhojnë me mira lloje të ndryshme e venës. Shishet që shitin prej $2 deri në $200. Like, what's the difference between a $20 bottle of wine and a $200 bottle of wine? About $180 sometimes. Edhe ata bojnë shumë para. Billions of dollars. Natyrisht, ne qytetarët nga vendi i venës pim shumë ven. Edhe të gjithë jemi ekspertët për ven. I don't claim to be an expert. I know what I like. Mishtori është ekspert për ven, bujkut janë ekspert për ven, bili edhe punëtori postës është ekspert për ven. Por ekspert më i madh i venës është zoti Smith, këshilltari pamvarë për promovimin e venës në Amerikë. Zoti Smith. Mirë dita, Dondre. A je loth? Ka pak. Bashkë me zoti Smith, unë kam hullumtuar se çka duhet me bo Kosova, për edhe ata me shit shumë vend në përbot edhe me fitu bilionat. Por mas pare, është të rëndësishme që ju mësoj edhe juve se si të bëheni ekspert për venës. Duhet të dini si të shikoni ven. And it's been filtered. Yellow, kind of golden color. Si të merrni era e venës. To try to emphasize. Si të shijoni ven. It's Syrah. Australians call it Shiraz. Same thing. Wait a minute. That's the way I taste. Oh. Do you guys advocate spitting the wine out? Edhe në fund, si të kritikoni ven. Fruity is a term I use a lot. A little toasted Toast. like butter. Like dirt. Eating dirt. Tobacco, smoke. Tobacco. Yeah. Sweaty saddle. Yeah. Cat piss isn't necessarily negative. Some people like cat piss. Natyrisht, edhe nëse nuk dini asgjë për ven, mundesh me tokë si ekspert, vetëm duke përdorur disa fjalë ekstravagante në kritikën tënde. It's kind of like peanut butter and jelly sandwich. This one kind of reminds me of Mexican food. This one tastes a little bit like it has some beer.
No beer. No, not in there, but like some beer breath. Well, let me tell you something Smelling. about smelling it and swishing it around. Yeah? By the time they've talked about it all that time, I'm on my second glass. Per të krahë suar venin ton të dashur të Kosovës me vend shtrejt Kalifornisë. Unë kam sjell disa shishe të vend të Kosovës në çantën time në aeroplan. Për ekspertët këtu të jep kritikat e tyre. I don't know if you have a bottle cap opener, but Yes, I do. It's also very reasonable price, $2.90 a bottle. Oh, yeah. this means wine red. I want to skew his view right off the bat. Try to put my finger on that little pepper. Wasn't as sweet as I thought. I have to go get some bread. I do not necessarily think this one will evolve. I'd have a hard time guessing that it was Merlot. I don't get in the nose what I get when I'm drinking a specific California Pinot or a French Burgundy. But it's drinkable. I'm gonna turn that thing off and tell you what I really think about this wine. Është shumë I qartë që ata ekspertët vetëm po kritikojnë vendin Kosovës qaq I ashpër, sepse ata kanë frikë që Kosova do të merr tregun e Kalifornisë. Plus na të gjithë dim që nuk është hiç e rëndësishme kvalitet ose shije e venës. Për me shit ma shumë vend në për bota, Zoti Smith më ka informuar që Kosova ka nevojë për një plan strategjik të marketingut shumë agresiv. If you don't like full frontal male nudity, I don't suggest you look at this. But yeah, this is Bacchus, or Dionysus, the god of wine. I did notice, Peter, that most of the artwork here, everyone is naked. There are a lot of women who will pick a wine by how cool the label will look. Me too. Këtu jemi duke fotografuar dizajni I ri për shishet që do të propozoj fabrikët e vene për Kosovë, për me shit ma shumë ven në për krejt bota. E ja bën me mlu me një qarshaf e diçka si kur ata grekt? Jo, sullak, shumë pare. Pak shmajtës? Po. Shumë mirë. Në konkludim pra, duke investuar ma shumë në Kosovë, jo vetëm për industri e venës, por edhe në kulturë e venës, Kosova mundet me konkuru me Kaliforni edhe Francë për respekt edhe pasuri, si një nga vendet e venës botnore. Hajde ma shpejt se po mërdhina!